Pas tërmetit, tsunamit dhe maktit bërthamor në Japoni tashmë është dhënë alarmi për ushqimin. Organizata Botërore e Shëndetësisë e ka cilësuar në fakt të rënd ndotjen radioaktive të ushqimit në vendin e goditur nga katastrofa natyrore. Ditët e fundit janë gjetur gjurmë të substancave të rrezikshme në disa produkte pranë zonës së centralit të Fukushimës, por edhe në ujin e kryeqytetit Tokyo. Ndërkohë në Fukushima është krijuar një tjetër gjendje emergjence pas një sasie të konsiderueshme tymi që ka dalë nga reaktori 3, aty ku ka patur rritje të presionit. Për këtë arsye kompania TEPCO ka evakuar personelin. Pas zgjidhjes së problemeve në reaktorin 3, tymi bardh ka dalë edhe nga reaktori 2. Autoritetet mbeten në gatishmëri maksimale, ndërsa vijojnë përpjekjet për të vënë plotësisht nën kontroll impiantin e dëmtuar nga tsunami. Bilanci viktimave të tërmetit dhe tsunamit vijon të rritet nga dita në ditë. Sipas policisë japoneze, numri i personave të vdekur ose të zhdukur mund të jetë më shumë se 18.000.